5 tregje të reja në hyrje të Tiranës dhe 250 kilometra rrugë rurale. Këto ishin premtimet e kandidatit të Partisë Demokratike Roland Beko, gjatë një takimi me banorët e Zall Bastarit, ku kërkoi dhe votat e tyre për zgjedhjet e 14 majit. Në hyrje të Tiranës do të ketë tregje ushqimore. Do të jetë 5 tregje ushqimore në 5 arterit kryesore që të fuzin në Tiranë. Gjithçka që të bëhet, edhe ta shtoni edhe më shumë prodhimin, sepse natyrisht po patë të kërkesa do keni dhe ofertën më të lartë. Një prioritet tjetër për Bekon është edhe zhvillimi i turizmit në zonat rurale të Tiranës, sipas kandidatit të PD-s. Një tjetër premtim është edhe përgjysmimi i taksave vendore. Dhe nga ana tjetër, do të kemi edhe subvencione për nxitjen e zhvillimit të turizmit, sidomos këto turizmi i bujtinave. Ne jemi për uljen e taksave, taksa duhet jemi ti përgjysmojmë, pavarësisht se qeveria na lejon vetëm në 30%, ne do të dolim që t'i çojmë në 50% uljen e taksave. Ndërkohë, Roland Beko vijon me takimet me banorët e Tiranës në disa zona të kryeqytetit.